Live të bo muhabet, bile, muhabetin tanë, se s'ka tjetër muhabeti tash. Qa muhabeti? Qa ndodhi e pam gjithë? E? Qa ndodhi e pam gjithë? Me vërtet edhe ti e marrë me sherrë, me gjëra, ke rraf, ke bo, Jo, po shoku, pakën unë jam ishin marrë dhe do burra. merrem sot jetë jeta me jetu. Po me Ishin fëmijë me burra, gra, po pakën shpi. po. Pakën janë burra. Po pasha Zotin e më vra babën, me ma pa vra, unë gra fëmijë si preku. Jo Ishe ma. marrë me femra dhe unë do të kisha shajt për Zotin. Do të kisha shajt, të ishe marrë me femra, po me burra. Po edhe me më shaj, sot dush më shaj, se për Zotin e madh veç po qeshi. Me vra, me goca, me femra s'ka lezet. Të betohem shaj deri në natën e më shashëm veç po qeshi me ty, se s'e kam problem hiç, se je femën, nuk e ç'kam ban. Sinqerisht. Nëse për herë, se të një bon, thash, unë e thash edhe pare, isha me Kozakun bile shpare, se sa doli, i ka të keq edhe ati shumë. Nuk është Suada një vajzë për të marrë shembull dhe kena thonë e përsëritim, nuk ka shenjt, për kunës i ka 1.500.000 gabime. Ama, ne jena një popull ballkanik, Shqipënia e njëhton bota, që kena pas shumë qef këtë dhunën në familje kundrejt vajzave, grave, motra, nanave, e kena pas këtë dhunën në familje, shyqyr Zotit ta kenë largu pak. Edhe kjo është një diçka që do të me dënu në mënyrë më kategorike, se është shembull shumë, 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 shumë i flist. Të betohem në Zot, na jena popull i mirë, na sot në italian, një të zit, zezak, me i pa të preki femën, pa njof pa ditë, hi me i dalim Zot, pasha familjen. Nuk Aty ban. ishin dhe 3-4 burra, asnjë nuk u afro, asnjë. Asnjë, Nuk hyni asnjë njeri këtu që ishin aty, domethënë? asnjë. Kur u çova në kom që po i hiksha, i thash po ju me, thash si nuk bot që shka. Nuk foli asnjë. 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 Hodhi jeta shqip, po ata me zë spresin, me zë spresin ata biles bëjnë kesh dhe me janë të mërzitën, po të betohem me zë spresin. Në hodhi jeta shqip, ja. Në hodhi? Spitali psikiatrik i TikTokut godet sërish. Sikur të mos mjaftonte infektimi i rrjeteve sociale, tani po infekton dhe rrugët. Nëse online policia dhe shteti duken pa kontroll, a do të jemi të pambrojtur dhe në rrugë? Dhuna nuk është edukata me të cilën duhet të rritet ky brez. Të paktën siguri në rrugë duhet të kemi, nëse jo në rrjetet sociale. Në, se dikun kanë drejt. Kulmi. Qa policia, unë po them njerëzit aty burra, burra. Isha dhe shoqërume me një grup 50 vjeçare, punëtorja sallonit. Isha shoqërume me një gru me moshë të madhe. Edhe ata e shtyn, edhe ata e rrëzun tokë, edhe ata dy persona. Po e, sinqerisht kanë qenë se dikush po thonë kanë qenë vetëm femra. Se se si nuk është diçka. Burra, burra. Më duken një femër dhe dy burra. E sigurt është, e? Burra, burra, po. I ngjova nga zoni, unë ishin me kështu, me kapuç. Burra. Qa femra me, femra, thot. Jemi rob të Xhemalit, Një jam femër motra ka qenë Xhemalit, sepse ngjohet zani i saj. Jam motra Xhemalit, ja bone. Kështu, kështu, kështu. Mund dhe të mos i jetë e vërtetë, a, sepse ndoshta ai thotë që nuk kam lidhje, nuk kena dorë në këtë punë, po. Ai thot s'kam, po, në fillim qeshta, në fillim. E pe, Po, mora mirë. hak. Po më Mora se, hak, a do të thonë mora diçka hak. se ndoshta Ai publikoi videot, mora hak, mora hak, e s'kam lidhje, thot. Po kujt ja fut ai? Ama Mua dhe ma fut. gjysa publikut janë gëzu, për atë punë ndoshta mund të ketë gëzu ai, mund të jenë e për të betohem edhe shumë njerëz janë gëzu, jam të i pa në komente, shumë. Për të ardhur turp se për Zotin e madh nuk bëhen. Është e tepër. Jo, unë kam pa ngrohtësi nga shqiptarët, kam pas 30.000 veta, unë kam thonë fjalë të mira. Po Ai po, bile shumica se po. se i ka ngel si mut se njerëzit e shajtën e bon të lef, normal se të merresh me i femër. Gjatë Erdi lufta këtu për e futa burrat. dritare me gjuhë qallo që kishe për thonë, s'kam qenë unë, tha, e mohoj fjalët e veta, i thash ti si e burr, edhe ke tregu dhe sonde që si e burr. Kur të merresh me burra, hajde fol me mu. Unë aq kisha. Për zotën e ma s'di që. Unë e thash edhe ma parë, për zotën hasmëri që janë vra vlla vlla njëni tjetrit, gratë e fëmijët lëvizin lirshëm edhe s'ka burrë si cënëm. Edhe kjo është respekt, edhe është normale, është edhe detyrë detyrë morale se s'do të më prek fëmijë e gra. Por, për sa shof, s'ka mua kur farë sot, zot na ruj. Po. E, e, Shkulme. Pikërisht, ja, pikërisht. Ka ma ka pasoja, po këtë ke pas, pas, ka pas përjmen pasoja të flista. Qa pasoja, më unë mbrojta fëmin tim. Unë nuk shaj njerëzit kot, o Aron. Nuk shaj rob kot. Po mbuli zot djali ke shkolla, po më tallin djalin, a do ta mbroj fëmin tim? Jam nona, kush jam? Kam mbrojt vetëm djalin tim. Është normal që do të shaj. U kap me njerëz që s'kan fuqi. Respekti është cop pianeci i shkreti me zirrin kom, pa buk, pa pun, i maru, mbarbon mo. Un femër, me ke merret ai, me ne që jena zero, s'kena fuqi. Ne s'kena fuqi, se me këto që kanë fuqi, kanë shoqni, vallaj, s'jam ma bëtha. Del këtu, nuk i shaj mo, nuk i shaj mo, kena njerëz shoqëri të bashkët, kena shoqëri të bashkët, me këto që kanë forcë, 10 mbrek, e ke merret me mu, femër. O me respektën, që është copë barboni. Normal. Ue. Kështu që si bota nuk din shqip, e s'merr vesh ç'a bëhet. Se të bëtojmë s'kishim me hi në Europë Po bota s'merr shqip, po shef me sy. Me sy, shef, po s'kuptojnë. A, kuptojnë, kuptojnë, për zotin kuptojnë. Kuptojnë. Mm, sa e, po nuk është. Bota bilës, shqiptarët janë kudo në Amerikë, në Australi, në A Kinë, ke bën ndonjë denoncim a t'kanë thirrë policia po në zonë? Nuk du me fol, Aron, të lutem, s'du me fol. Nuk du me fol. Kamera ka kudo, sa do që ti ma kapele, rrugicat nga hyn ti, kapelen e ke heqja, nuk e di, prap, ku do shkosh? Ku do shkosh? Nejse, nuk di ça të them tepër. Nuk di. Kisha pa najherë kështu në jetën time. Të përfolësh në gjithë rrjetet sociale tani për dhunë ndaj një femre, disa gjëra rëndë tash të ku di unë. Unë sot nuk shqetësohem për ata, unë shqetësohem për gjithë si popull, gjithë si popull, nuk është puna vetëm unë, thojnë gjithë, ja, shqiptarët, degjenerimi, pushtrimi. S'është puna vetëm ke unë. Unë vjen keq për ty për Zotin e madh. Po sha Zotin e madh më vjen shumë keq. Sot të beto me pa i zezake ka rrajet një aty në rrugë, po s'hyna mos e pa qa jetën. Po në femën më s'bën, nëse më po. Jo, na për ne e urrejmë Serbin shumë, se prekën gra në fëmijë. S'ban bre, se që kjo është lufta po të nër burra, jo në për gra fëmijë. Mbo mu copa, copa, copa. Copa. Qa them tjetër, qa të them? Pa nuk ka lidhje me DNC-ja, pa DNC-ja, sa se na, më po tash edhe e punë, besoj se sa rëb para bëdhe suada, më, nuk e di për zotë më, po në këtë pikë tani ka kalu çdo lloj, për çdo lloj limitet të dija mu. Po pse ta denonconi, e kujtoni se po bëni diçka, mos e vëjtë në tonë, s'e në hiq. S'e në hiq. Po ti që në Tiranë, nuk do se mos je dikun Dubai, apo ku di unë? Po pse s'rri në nej më shok, po ti ashtë si janë veni, ashtë si të po. Qa ka s'kam vra njeri? Jeta është qef, 100.000 shikime për 10 minuta. Në he, he, shikime, po më sa kam sun të jeta shqip, të kemi milione, po më. Po vetëm ti me kështu më vje keq. Më vje keq. E ke parashiku këtë ditë kurrë? Jo, kur. Kur se nuk i kam ra kuj qaf. Thash, Se unë ata s'du ta përmend më në jetën time sa t'jetë jeta, atë që e shajta, e shajta se më më tall bythën me djalin tim. Është ma se normale. Ma se normale. Kulme. S'duroj dot. Faleminderit gjithë njerëzve për mesazhet, o sa më kanë shkrujt, o zot i madh. Të betohem zot, ke qenë një ndër femrat më të rryme në Shqipëri me i këtë gjest veç çka duan më shumë. Për i këtë ta japun me jetë. Në ke, po ta bëj me besë vetëm që Okej, tani me të pa fëmija jetë një ashtu zot na ruaj, nuk e di se çfarë mundet, nuk çfarë unë nuk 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 janë nuk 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 e kuptoj nuk. Në vjesar. Ju sa po fole për bullizim fëmijës shpar, po tani? Në vjesar. Vjen turp. Vjen turp. Unë janë disa, janë pak, ama pak. E se thënë për shembull mirë, ja kanë bërë, i kanë ra pak, a më mos e vret trunin për këta, se këta janë ata që rrahin gruan e vet nonën e këta, din, janë Mjezar, qa të shofi fëmija im? Keq e ma keq.